kryoalgoritmit, është në fund në saj për pikat më tutë. E qartë. Do tjetë një sezon i nxehtë politika, apo një shtator që do tjetë më i nxehtë se gushti? Do të filloj që tani ajo përplasje që diskutuat më herët? Unë them sezon. Unë do tjetë një sezon, nuk është qeshë shtatori, sepse do të kemi... Partitë politike kanë strategji. Është një sezon që do tjetë shumë i vështirë ekonomikisht, të mehësisht i vështirë ekonomikisht. Energjetikisht? Në gjitha aspektet. Dhe edhe opozita sigurisht që bën strategji, Zoti Rama bën strategji, opozitat sulmet finale, pa tjetër që duhet për logurisë t'ja japë në kohën kur Zoti Rama të ketë momentin më delikat politik. Dhe momentin më delikat politik vjen nga momentin më delikat ekonomik. Në ditën kur problemet ekonomike dhe ekonomia këtu do tjetë tërsisht e rënuar dhe fatkesisht nuk është ditë largët, atëherë kam përshtypjen që edhe problemet politike, edhe skandalet që kanë të bëjnë me këtë njeri, nuk ka grup kriminal që ja amniston apo ja bën të pamundur për të publikuar. Këtë aspekt është çështje vjeshte, por është në thelb është çështje pluralizmi. Absolutisht.